Në qoftë se do të jetë momenti që jeta juaj merr fund dhe nuk ka asnjë mundësi tjetër për t'ia dalë mban, cilat do të ishin fjalët tuaja të fundit? Me shumë gjasa do të thoje diçka që do ishte shumë e sinqertë dhe nuk ka arsye pse të gënjeje, sepse vdekja do të ishte pashmangshme. Cilat janë fjalët e fundit që vrasësit vendosën të artikulonin pak momente përpara ekzekutimit të tyre? Sot do t'ju njohim nga 5 fjalët e fundit më rëndësishme të vrasësve gjatë ftohtit. Përpara se të shkojmë të dëgjojmë fjalët e fundit rënditëse të këtyre kriminalëve, kush nuk është abonuar në kanalin ton, mund të bëjë një subscribe për të ndjekur të tjera video interesante dhe të ndani me ne mendimin tuaj. Ted Bundy ishte një vrasës serial amerikan që rrëmbeu, përdhunoi dhe vrau 30 gradë vajza të reja gjatë viteve 1970 në 7 shtetet të bashkuara të Amerikës. Numri i vërtetë i viktimave besohet të jetë më i lartë. Në sytë e familjes dhe të shoqërisë së tij ngjandem një njerëz të mirë me zemër të madhe. Mandje në një rast kishte shpëtuar nga mbytyja e sigurt një fëmijë të vogël. Kush mund ta imagjinonte se ky njerëz i mrekullueshëm në realitet ishte një vrasës serial? Sidoqoftë, kur erdhi momenti që Ted Bundy ta dënonin për krimet e kryera në karrigen elektrike, ai zgjodhi të thoshte për të fundit erë fjalët që do ta bënin të dukej si një djalë i mirë që vazhdimisht përpiqet të tregonte se ishte. Kështu, pak çaste para se trupin e tij ta përshkonte rryma e tensionit të lartë, Ted Bundy tha: "Do doja të jepja dashurinë time tek familja dhe tek shokët e mi." Nuk është diçka e jashtëzakonshme kur dëgjon këto fjalë, por kur mendon se donte që deri në fund të tregonte se ishte viktima dhe jo vrasi, kupton me çfarë njeriu ka të bësh. Aileen Wuornos ishte një vrasës seriale që mori jetën e 7 burrave nga viti 1989 deri në vitin 1990, duke qelluar ata me armë zjarri. Aileen deklaroi se viktimat e kishin përdhunuar ose ishin përpjekur ta përdhunonin gjatë kohës që ajo punonte si prostitut. Ajo tha se të gjitha vrasjet ishin për vetëmbrojtje. U dënua me vdekje për 6 nga këto vrasje dhe u ekzekutua me njëkson vdekjeprurës në 9 tetor të vitit 2002. U vërtetua më vonë se Aileen vuante nga psikopatia për shkak të traumave që ishin shkaktuar që në fëmirinë e saj. Në momentet e saj të fundit, para se të injektonin gjilpërën dhe të përfundonte gjithçka, Aileen në një gjendje çmendurie dhe paranoje tha: "Do doja të thoja se gjithashtu bashkë me shkëmbin do të rikthehem si dita e pavarësisë, bashkë me Jezusin në 6 qershor dhe si në film do të kem manien kozmike dhe çdo gjë tjetër, do të kthehem." Siç e kuptua, ju referua filmit Independence Day ose Dita e Pavarësisë. Nuk di me saktësi se çfarë mendonte dhe pse artikuloi diçka të tillë. Gary Gilmore ishte një kriminal që të roqi vëmendjen e gjithë Amerikës kur zbatua urdhri për ta ekzekutuar për dy vrasje që kishte kryer në Utah. U bë njeriu parë që pas 10 viteve u dënua me vdekje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këtë e kishte kërkuar vetë ai si dëshirën e tij të fundit. Cilat ishin fjalët e tij të fundit? Mbas do të jenë të njohura për ju, përderisa ju referua sloganin të reklamës së markës së njohur të veshjeve sportive Nike. Fjalët e tij të fundit ishin "Let's do it." Karl Pazdram ishte një nga vrasit serial më të pamëshirshëm në histori. Ai ishte mizantrop, vrasës, përdhunues, zjarrvënës dhe grabitës. Me sa dukej, ajo që donte në jetën e tij ishte të shkaktonte sa më shumë dhimbje tek njerëzit që rrethonin. Ndërsa pranoi 10 vrasje, shumica nga këto nuk mund të vërtetoheshin. Ndërkaq thuhet se gjatë kohës së kryerjes së krimeve përdhunoi rreth 1000 burra. Në vitin 1929, kur ndodhi në burg, duke pritur ekzekutimin e tij, shkruajti autobiografinë e tij, e cila fliste për maktin e viteve të fëmijërisë, kohën që kaloi në burg dhe përshkroi krimet që kishte kryer. Libri u botua në vitin 1970, shumë kohë pas vdekjes së tij. Ju bëjmë dije se fjala Hoosier është emër karakteristik me të cilën njihen qytetarët e Indiana. Sa kaq, kur përgatitej të kryej dënimin e tij me varje, Karl Pazdram ju drejtua ekzekutuesit të tij me fjalët: "Nxito Hoosier, do të kisha mundësi të varja një duzin burrash ndërkohë që ti vonon." Deri në fund të jetës së tij, kur nuk rreshti se u rryeri njerëzimin. Sa i keq mund të jetë një njerëz që të marrë pseudonimin Vampiri i Düsseldorfit ose për Binçi i Düsseldorfit? E çfarë mund të themi për Peter Kurten që të mos shokoj? Nuk kishte gjë që mos ta kishte bërë. Fillesat e tij janë në verën e vitit 1929 në qytetin e Düsseldorfit në Gjermani. Këtë rajon ai e kishte shndërruar në çifligun e tij. Po thuajse çdo javë një kufom qëndej diku i shqyrë dhe i masakruar. Në të shumtën e rasteve me shenja të abuzimit seksual. Shumica e viktimave ishin vajza të reja, por nuk mungonin burra dhe fëmijë. Filloi të dërgonte letra në polici duke sqaruar se ku mund të gjeni kufomat dhe viktimat e tij. Her pas here, vizatonte dhe harta që të mund të gjenin më lehtë ato. Mizoritë e tij vazhduan për 15 muaj, gjithsej kishte kryer 30 vrasje për të cilat u vërtetuan. Kurten tek autoritetet tha se pëlqente të vriste. Sa më shumë njerëz, aq më mirë.
Dëshiroja të vrisja masivitet njerëzish dhe të shkaktoja katastrofa pa fund, deklaronte ai. Kërkonte për viktima çdo natë dhe vrasjet i ofroni kënaqësi seksuale. Mënyra që i sillte kënaqësin maksimale ishte kur gjaku i viktimave shpërthente nga plagët që i kishte krijuar vetë dhe më pas e pinte, dhe kështu mori nofkën vampiri Düsseldorfit. Në mbrëmjen e një korriku të vitit 1931, Kurten mori vaktin e tij të fundit. Në orën 6 të mëngjesit të dy korrikut, Peter Kurten u ekzekutua me gjotin në mjedisët e burgut të Kölnit. Mund të mendoni se do kërcënonte ekzekutuesit e tij ose diçka të tillë, por jo. Para pak se koka e tij të vijë në gjotin, Kurten i u kthye ekzekutorit dhe bëri pyetjen: "Më thuaj, pasi të më pritet koka, a do jem në gjendje të dëgjoj të paktën një moment tingullin e gjakut tim të më shpërthejë nga cungu i qafës?" Kjo do të ishte kënaqësia që do të jepte fund të gjitha kënaqësive, dhe thjesht buzëqeshi.